Shpesh pyesin çfarë kamere me ble. A me ble Sony, a Canon? A 1000 a 2000? Që vëllallë me Kompir më nëshme në gjëzu? Nashta sosh bash 4K, po punën e vetë e kryen. Bas këra plojte, ish bishim të sëlijej edhe mirë se vini videon e re. Sot kam e kaldu se qysh e kumbo qatë video. Qysh u bo inqizimi? Inqizimin e kumbo me GoPro, ku e ku morë një Kompir ose një Patate, po Kompir për thamë masi thamë malet. Edhe kum prej Kompiri mrena, tani e kum shti GoPro-jen ta, edhe kum mojt kështu kum inqizu para pasqyrës. Herën e por kur e kum qitë video në Instagram, njerës ka menu që veç kum inqizu qështu para kamere. Do me thonë, nuk e kupteshin që unë e kum bo ata para pasqyre, tani mu ka dashtë edhe në fund me ishtu do pjesë framat e pasqyrës më u po, që mu di që është para pasqyre. Edhe para Kompirit tani e kum pre një pjesë të vogël që më u po syni i kamerës GoPro-jës. Kësi inqizimi më nëshme bo edhe me telefon, po telefonat po janë pak ma të mëdhoj, edhe kur e llogaritësha me Kompir nuk është që dalke mirë, do më thonë mu po ke pjesë të telefonit, po nëse nuk i GoPro më nëshme bo me telefon, amo me një pjesë të bukës, do më thonë që është një sa një shqiplak e dorës. Bukën më nëshme morë sa dush të modhe, edhe tani me majt për shembull qështo se të qysh, më në të më të funksionu. E qysha kom bo për me inqizu mikrofonin që mos me udok që kom inqizu me GoPro. Sezoni GoPro-jës me kamera tjera dalën. Do më thëmë momentin që e ka GoPro-ja një lëvizje të vogël, edhe nëse nuk e sheti GoPro-jen e din që është inqizimi prej qasoj kamere. Kështu që e ku morë kamere normale e Sonin që e kam, e kum lënë on ash frame-it, edhe mikrofonin e kum shtim mbrana duksit që mos mu vrejt, edhe kum morë zonin ka ona tjetër. Që do me thonë, video kom prej GoPro-s, audio kom prej Sonit. Se unë e kam GoPro Hero 5 edhe kish shumë dridhje, edhe do me thonë unik edhe audio që ashiqarë është GoPro. Çka ju nimon për këtë video nëse e bani me GoPro është më kon GoPro-ja ma e re, për shkak që ata e kanë stabilizimin shumë atë madh, edhe kur të bajsh tani në After Effects editimin, një video që është stabilizuar është më i mirë se një video që është pak shaky. Editimin e kum bën në After Effects, unë e kallzoj logjikën se çysh ka shku, domethënë një hap për një pjesë, një hap për një pjesë, ju tani masane mëni me bë bash në detaje. Tash çka kum bë, e kum do mas por në videon, fillimin, e kum lënë këtë pjesën këtu ku nuk kum vjen me bë mas kur gjo. Edhe fundin e kena këtu në fund, edhe këtu ku s'na vjen me bo kur gjonë në fund. Tash kena punë me videon që shkruan mesi qëtu, edhe komplet është editimin qëta. Tash e të plifikova qëta mesi 2 që me hek moskën edhe mi kallzu sakë se që shka shku puna. Për vreni që syni i kamerës u po qëto, edhe na tash synin e kamerës du të me mliu, normal. Qysh me mliu, shkojmë te videoja, edhe e morëm pen tool, edhe e bojmë për shembull mask këtë synin e kamerës këto. Qështo. Edhe shkojna të kjo e mask këtu në të majt, e hopëm këta edhe shkojmë jo add me bo, po e bojmë subtract. Subtract i bjen qata që e ku bo mask, heke, mëse moj. Ona shleje që e shkon mask, heke. Edhe neve na vynë që ata me hek që mas anej me zëvencu me layerat të Kompirit, dhe me thonë me bo këtë kaft. Po tash nëse këshu mlonve qështo mask, pa e bo track, na kish ik moska, edhe me dash me bo me dorë i shkon shumë vështirë, se ka lëvizje të shpeshta, për vrenit që të voglat lëvizje, është shumë vështirë me i bo mask me dorë, dhe me thonë manual. Edhe çka bojmë na shkojmë e morëm efektin tracker. Çka është tracker? Tracker i bjen me përcjell për shembull Kompirin këtë rast. Do të thonë çka do që ti ban mask, After Effects e din që ka me përcjell. Nëse nuk e sheni çtu në djath tracker, shkoni te window edhe e lëpni çtu poshtë. Çka e keni? Edhe do të thonë ju del onën e djathtë. Asnjëherë mos harroni me trus këtë orën, se na vjen që me marr kjo frame për frame. Edhe shkojmë te tracker, edhe e bojmë një herë për para për shembull. Qështu të ankohen. Për vrenit që tash e ka përcjell komplet Kompirin. Do me thonë, nëse e bojna këtu nën, mujna me po sakt se ku qka është të përcjell. Edhe e len me vazhdu vetë, po momentin që e shet që rastësisht tracker ja ka huq dikun, mund është me shku me përmisu vetë, edhe për shembull e qenë qështu manalt, edhe e vazhdojmë prapë. E qenë do me thonë deri në fund. Tani shkon edhe kjo të e fillimi une se e nisa si në gjyst, edhe këta mund është me bo track ka ona majt. Edhe do me thonë kjo e përcjell këto. E mira është që After Effects qëta e ban këgja mirë. Do me thonë nashta shumë pak ki nevoj me e bo të manual. Për logaritëm që komplet video u bo track. Edhe këtu do me thonë e kena subtract. Ta shka na vim me bo është që të birën me emliu. Këtu him pun një efekt tjetër që e ko emrin Content Aware Fill. Nëse e përdor Photoshopin e din se qka është. Nëse jo, Content Aware Fill i bjen. Për shembull e ki një person në video, don me fshi, e fshin. Do me thonë aje i merë framat prej onash edhe e mlan qatë person. Për Photoshop esenca është çka do që kim foto që s'don me post,
më është me fshi me content aware fill. E që ky efekt u bo edhe në After Effects. Shkojmë që në ndjath e shumë content aware fill. Nëse nuk mëni me po në ndjath, e keni të window edhe e lypni të C-ja, dhe më thonë content aware fill. Këtu i kena dy mundësi. E para është generate fill layer. Generate fill layer i bjen automatikisht ti më leje komplet Kompirin edhe unë s'po preki kur gjo. Në këtë rast unë i kom përdor të dyjat, po 90% e kom përdor generate fill layer. E dyta create reference frame i bjen krijoja ti manual një reference frame. Qysh i bjen? Që kur te klikojnë atë kena me qelë tani në Photoshop, edhe aty mujna me mlu këta, me content aware fill, edhe tani për qësoj After Effects shkon të u bazu për me mbulu mosk. Për logaritëm që videoja ka njës prej qëtushit, edhe shkojna e bojna generate fill layer. Maspori analizon komplet që ke bo mask, edhe tani janë njës të e mlu. Kjo create reference frame i bjen kur nuk mënët After Effects me e bo mirë, dhe me thonë ikon mënët mja huq me hije ose me drit, edhe ti e din sakt se ku i nevojitet hija, ku nevojitet drita. Për që ata ne e bojna vet manual, amo veç në rastit caktume. Edhe për këtë video është mirë me pas ndryqim një trajqëm, do me thonë mos me bo për shembull me Kompir jashtë, se është shumë a problem, se ka dealit lëviz edhe After Effects ka ekstrem problem për me bo qatë mboles. Që analizën e kryti, edhe do me thonë që të janë fajlat e ri që After Effects i ka kriju, do me thonë janë PNG, sukur me thonë foto, PNG. Edhe ta shëkqyrëm se qka kam liu. Okej, u mënu shumë mirë me mliu, originali është që kë. Po na këto e banëm pak si për shpejt, po për logaritëm që në qëtë rast nuk e ka bo mirë. Edhe na dojna me përmisu vetë. Shkëna te create reference frame. Edhe kjo e qelë automatik Photoshopin. Këto dyja funksionojnë me veti nëse i ki të dyjat një verzion. Do me thonë, unë After Effects e kam 2021, edhe Photoshopin e kam 2021. Nëse e ki Photoshopin 2019-2018, nuk jam i sigur që mënët më të lidhë direkt. Edhe shkojna për shembull këtu në ndjath, i keni 3-4 mundësi për me bo content aware fill. Do me thonë e ki me patch tool, me healing brush tool, me spot healing brush tool. Tani e ki edhe edit, fill, content aware fill. Maspori për shembull e provojna me spot healing brush tool, edhe e brejna që nuk po e banë mirë se po e nisë të e bo si pink. E provojna me patch tool, shkojna qështo, edhe shkojmë qështo të e bo. Okej, që ajo bo mirë. Edhe këto qështo, po më pëlqen. Qështo. Do më thonë këto është mundësia juve se qysh dëni me përmisu sa ma mirë. Qështo super. Edhe qëtë pjesë. Super. Edhe qëta. Super. Okej, që me patch tool në këtë rast funksionoj shumë mirë. Nëse kështi dosh me bo me content aware fill, shkoni te lasso tool këto, edhe e bani select qëta, tani shkoni te edit, fill, edhe e bani content aware, normal, opacity 100%, edhe e bani ok, edhe kje e provën të vetën. Po pe vreni që në këtë rast prap nuk i ka bo mirë, më nësh me shku prap me bo qashto. Po që herën e dytë u bo super, sukur me i pas thonë që shkum do ashtone. Edhe bëjmë ok, edhe që herën e tretë u bo fenomenal. Do më thonë prej lorkut nuk po vrejet. Veç e banë Ctrl S, që i bjen save, edhe e hek X. Edhe tani vazhdojmë për shembull prap generate fill layer prej këtuj. Nëse përveni për shembull që moska në këtë rast po ka onash borders taman po shihen qoshat, mënesh me shku te moska ku e ke bo fillim, mask 1, edhe me shtu pak feather. Feather i bjen zbutja pak qoshat. Që që thash ma herët, After Effects i thash u bazu prej qasoj fotos që ti ke bo, edhe shkën të e përmisu videon tani anena. Edhe në fund, do më thonë, kër u bo efekti, ajo pjesa ku e kum liu u kom pak ma e paqt se sa videoja, se videoja e GoPros mrena ka pos pak noise. Edhe qa kum bo veç kum shku te kjo reference frames që i kum shtu edhe e kum lyp noise. E kum bo drag and drop për mi reference frame, edhe për shembull e kum shtu 1% ose 2% noise. Edhe u bajke njëjt me video. Në fund e kum eksportu me Adobe Media Encoder, dhe me thonë H264, use maximum render quality edhe export. Kallëzëm qysh ke menu ti që u bo në komente, edhe aja ke qëllu. Nëse të ka pëlqy që ke video, bane like. Nëse e kum bo na i video ma herët, që ki qef me po se qysh u bo, shkruaj në koment edhe më i me këqyr me Realizova për ata një tutorial. Po nëse që këtë tutorial ke spjegimi mirë, atër bëne subscribe channelit se kom e post shumë që të video tjera. Edhe na shihemi në video në ardhshme. Peace out!